shkruan Ardit Rada. Kriza energjetike tashmë është shtruar këmkrysh në të gjithë Europën, por edhe më gjerë në nivel botror. Çmimet e energjisë elektrike kanë arritur nivele të paimagjinueshme më parë, mbi 400 euro për megawatt për orë dhe nuk duket ndonjë tendencë për rënien e tyre. Në mesin e muajit gusht, çmimi i energjisë ka arritur në 457 në profilin e ngarkesës mesatare dhe 466 euro në profilin e ngarkesës së lartë në bursën hungareze, të cilës i referohet për blerje keshi. Dhe sigurisht që përfundimi i sezonit të nxehtë dhe ardhja e dimrit pritet të vijojë me këtë trend, sa kohë që edhe konsumi i energjisë për familjarët, por edhe bizneset pritet të rritet. Sipas bursës hungareze HAPS, energjia për muajin shtator ka çmimin 492 euro për megavator. Në këto kushte alarmi i ekspertëve të fushës lidhet me pamundësinë për të gjetur energji në tregjet ndërkombëtare në muajt në vazhdim, çka ka bërë që shumë vende europiane të rishikojnë politikat e tyre për prodhimin e energjisë, politika të cilat vitet e fundit ishin ndikuar ndjeshëm nga masat për mbrojtjen e mjedisit. Kështu për shembull Franca ka njoftuar në korrik rivendosje në punë të centralit me qymyr në Saint-Avold si mas sigurie për përballimin e dimrit. Holanda ka hequr përkohësisht kuotat e karbonit me qëllim shtimin e prodhimit nga centralet e qymyrit. Austria ka vendosur transformimin e një termocentrali me lënë djegëse qymyrin me qëllim shtimin e kapaciteteve prodhuese të energjisë, ndërsa Gjermania dhe Rumania kanë riaktivizuar disa impiante qymyri që ishin mbyllur më herët. Nga ana e saj, qeveria shqiptare ka vendosur të ruaj të pandryshuar çmimin e shitjes së energjisë për familjarët dhe bizneset e vogla. Referuar të dhënave të institucioneve përkatëse, vetëm gjatë gjysmës së parë të vitit 2022, konsumi i energjisë në vend ka arritur shifrën e 5.5 milion megavator, prej të cilës rreth 2/3 janë prodhuar nga kesh dhe pjesa tjetër është blerë në bursë. Qeveria ka parashikuar në buxhetin e vitit 2022 një fond prej 20 miliard lekësh për sigurimin e energjisë elektrike. Por në kushtet kur energjia pritet jo thjesht të shtrenjtohet, por edhe më keq akoma, të mos gjendet në tre a janë të mjaftueshme masat e mbrojtjes së popullatës nga rritja e çmimit dhe vënia në dispozicion e shumave të konsiderueshme për blerjen e saj? Duket qartë se në këto kushte është e domosdoshme gjetja e mekanizmave shtesë për të siguruar prodhimin e energjisë elektrike. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka njoftuar se projektet e saj madhore për rritjen e prodhimit të energjisë në vend janë Hetzkavica, që do të ndërtohet nga kompania e njohur amerikane Bethel, parqet fotovoltaike të Karavastas dhe Spitalo, që po ndërtohen nga kompania franceze Volt Italia, dhe projekti për transformimin e Tec Vlorës në një terminal LNG. Ndërkohë një garë ndërkombëtare është duke u zhvilluar për ndërtimin e parqeve të erës për prodhimin e energjisë, por të gjitha këto projekte duket se kërkojnë kohë dhe nuk mund t'i vinë ndim vendit në dimrin që po afron. Ndërkohë dy anijet që konsiderohen si tece të lundrueshëm dhe që pritet të instalohen në Triport të Vlorës kanë një kapacitet 114 MW dhe nga prodhimi i tyre pritet të ketë një zbutje të konsiderueshme të nevojës për import. Një shoqata ambientaliste ka kundërshtuar fort instalimin e këtyre anijeve në gjirin e Vlorës, por Ministria e Linjës ka siguruar se anijet kanë certifikatat e sigurisë së Bankës Botërore dhe ato janë tërësisht brenda standardeve europiane. Edhe pjesa tjetër e projekteve për rritjen e kapaciteteve prodhuese të energjisë lidhen me gazin, përmes bashkëpunimit me kompanitë amerikane Accelerate dhe ExxonMobil, çka sërish mund të sjellë reagimin e ambientalistëve që jo rrallë përdoren nga forca të ndryshme politike. Konflikti mes ambientalistëve dhe industrisë është një konflikt i kahershëm, i përbotshëm dhe me shumë gjasë i përjetshëm, por në kushtet e kësaj krize të rëndë ndërkombëtare, kur e gjithë bota po përpiqet të mbijetojë përballë një dimri që po vjen me shumë pasiguri, duket se Shqipëria nuk mund të dalë nga rreshti dhe as të përpiqet të mbijetojë vetme. Mungesa e energjisë mund të rezultojë fatale për të gjithë sektorët e tjerë të ekonomisë në vend. Ndaj qeverisi duhet të jetë sigur dhe e vendosur në vendimarrje për të siguruar burime të reja energjie, sigurisht dhe mbi të gjitha, transparente me publikun. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.